Orkanet që nuk kryhen. Jo pse dielli vonohet, por se zemra nuk e gjen guximin me u zgju. Në çdo frymëmarrje ndjen hijen e gjynaheve, si gurë t'randë që s'kanë vend n'shpirt, pas guxim me ra poshtë. E ndjen aromën e mëkatit, e pastaj kundërmimin si një erë që deh e shuan, si një flakë që ngroh dhe djeg në të njëjtën kohë. Dhe tani po bëhet hi. Hi që fryn prej erës së pendimit. S'ka gjë për të ofru, veç një zemër të lodhun që ende rreh mes turpit dhe shpresës. I është dorëzu atij me duar bosh, por shpirt djegun e i përgjërum nga dëshira e madhe për falje. I drejtohet, O Zot, mëkatet e mia janë shumë, e unë jam paksu. Mëshira jote s'ka kufi dhe shpresa në ty është drita në fund të tunelit. Nëse ti më fal, atëherë nata ime bëhet mëngjes. Nëse ti më pranon, plaga ime është udhërrëfyesi drejt lutjes. Dua të kthehem o Zot, si një udhëtar që kam humbur rrugën, por ende kujton shtëpinë.